Trajneri kombëtares shqiptare Gjani Debiazi kthehet me surpriza për misoren e 14 gushtit kundër Armenisë. Tekniku italian do zyrtarizoj listën e futbolistëve të grumbulluar për këtë sfidë ditën e hënë, por një gjë është e sigurt, kjo do tjetë ndeshje lojtarëve të rinj. Debiazi vazhdon projektin e ti për rinovimin e skuadrës ndërsa kundër Armenisë, ka vendosur të lerë pushim futbolistët e afirmuar dhe të rëndësishëm të kombëtares, përfshirë sulmuesit Erjon Bogdani dhe Amdi Salihi. Risia e pare konfirmuar është Shkëlzen Gashi, futbolisti që luan me Grasshoppers në Zvicër, do të grumbullohet për herë të parë me përfaqësuesen dhe pritet të debutojë me ngjyrat kuqezi në misoren me Armeninë. Po ashtu një prurje re në skuadrën shqiptare mund të jetë Emir Lenjani, që luan me St. Gallen në kampionatin zviceran. Për misoren e 14 gushtit kthehet në kombëtare Edmond Kaplani. Sulmuesi që luan në Bundesligën 2 me Frankfurtin do të grumbullohet sërish nga Debiazi, pas formës së mirë që ka treguar në Gjermani. Misoria kundër Armenisë është e fundit për kombëtaren shqiptare përpara dy transfertave të shtatorit në eliminatoret e botërorit 2014.